Po Arben, përshëndetje për juve dhe për gjithë ata që po na ndjekin. Jemi në lagjen e Qylhanit, siç e dimë gjithë, Qylhani është një lagje shumë e bukur dhe shumë e mirë, edhe po ashtu e frekuentueshme nga gjithë qytetarët e Prizrenit, por në fakt në vendin ku unë gjendem nuk është as pak një vend i bukur i mirë, pasi para ndërtesave të rrugës Recep Kabashi është shndruar kjo në deponi të mbeturinave nga disa banorë të papërgjeshëm, por banorët akuzojnë kompanitë të cilat janë të kontraktuara nga komuna për mbledhjen e mbeturinave, pasi që këto kompani nuk po i bën mbledhjen e tyre mbeturinave. Për të diskutuar më shumë dhe për të bërë një apel ndaj kompanisë, kam këtu dy banorë të cilët do të na flasin më shumë për detaje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Atëherë, Zotri Mandjukaj, a mundesh na të folë dhe na të rregu pak më shumë për problemin që e keni me deponinë? Problemin që 10 vjet jam këtu në Prizren, që këtu në mbeturinat asnjëherë nuk kanë fruktuar kanë mbeturinë. Me paguje me të rregullt, e paguina, mbeturinët nuk vinë mi marrë. Mbeturinë në rrugë, e keni pa vetë. Për ndryshe që është ashtë. Turp, Prizreni më konë shtu, Turp. Zdi ti dhe sa shumë e thonë. Sa po është shqetësuese dhe problem, që do mos gjatë kohës, së verës, kur temperaturat të ngritin, sa është shqetësuese për banorë që jetojnë këtu afer? Të misin të në, ka gjapëri, ka dëmi, ka gjitha, era mbeturina, se nuk ka kontener, me pasin kontener, nuk ka kontener, veç e lonë që atyre në bëllogën, s'ken ku me lonë, pleqë, ku me qua. Për ndryshe nuk disha me thonë. Dhe që sa ko është kjo gjendje kështu? Kjo gjendje është që 10 vjetë. Amo për me treguë, për çdo ditë kjo lagje o la me ujë, o shpastru për kompanisë isa kompani. Si ka kjo kompania Prishtinës, kur nuk është la kjo rrugë. Na mytë era, na mytë plunit, gjitha jonë. A keni qenë njëherë në, a është, dhe më thonë, kompanija kontraktu me prionës komunës, kjo që, a keni qenë komunë me bua një ankes? E kom bua një ankes, komunë më kanë thonë vina, asë nuk ka drita, asë drita s'ka lagja. Kom qenë ka thonë vinë, që ku s'ka, po bo, kom qenë komunë. S'ka zë. Pra, nuk keni ndo një vend tjetër e cila ka kontinjer për hudhën e këture mbeturinave për posë kjo pjesa këto? E, nuk ka këtu në qëtë lagja, nuk ka në asë një këshinë e vetë, nuk ka këku që qesin kontinjera. Kurse ju vazhdimisht i paguni? Vazhdimisht të regull tjema që fakturën të eftë, të regull tjema që i paguim. Gjithë, jo vesunë, gjithë të paguim. Falemderit shumë. Shka vëzaj. Dhe për ju falemderit, ditën e mirë. Atër, zëtri, sa është qësusa dhe për juve gjendja këtu në cilën pëndodhe? Unë jam Haki Hysa, falemderit për mundimin të ujë që keni bërë, kjo është një ndere dhe për me, edhe të shfaqësohemi që duhet. Ne paguim 54 euro në vit. Nuk kemi asë një obligim më të epër. Obligimin i ka kompania pasërimit. Po mbi gjitha këto i ka inspekcioni i komunës që të dalin asë një herë me pa gjenin e rrugve, infrastrukturën, që është përfaqet zezë infrastruktura. Këtu në vetë se me dalë njëzit, klirë shumë, pleshtë, plakat, këtu mërë të shifë e kjerët, fotografoj qitë e kjerët. Këtu s'ka njerë kërë kalonë, rëzishe s'ka shqyqyrë. Shqyqyrë s'ka rëzishe, që këtu ka mundësi me pasë, dhe ke për ditë. Se s'ka ku me shku. Ja ku e ki, konkretisht, shifë e ku e ki. A për gjoba dalin, kur kanë intereset e veta, dalin. Pra këtu kisha me thonë, mirë nuk më tepër, kryetarit komunës me qenë pak ma aktiv në qese e këtu i organizimi, për pasërti, për kontrar. Oj po punon, po jo sa duhet, do t'jetë ma i mobilizum. Ka që kisha me thonë, për ju falem dhejt shumë, kjo ishe një ndera dhe për me, se që të paguim, regullisht, e kompania të heshte, në linke të gjenje katastrofike, është marre për një qytetarë. Qytetë e prezente, qytetë e maj mirë. Ku është maj mirë? Ku ka të mirën? Ata radio besa e qëtë në reklam, atje, hajte me mund shkojmë shofim kaldërën me qëqënë. Pra, kjo zonë këto nuk mundër me përdorë si zonë relaxi këto? Êshtë e pa mundër? Pse? Êshtë e pa mundër? Këtu duhet me pasë, po ka kujdesi, bëzë dhe gjohë. Kujdesi, puna, mobilizimi, bëzë dhe gjohë. Ska nevoj me arë, unë me arë, në datë para kamerës, kur jam i rregullt. Unë e bëj pagesën, jam shumë korrekt. Pse si korrekt me mu? Linë pyte, pyte përgjigje. Unë jam korrekt. Ti si ndërmarë, pse si korrekt me mu? Atëre, pse heshtë komuna? Supra, këtu të distanta është misë, kaj. Disiplina më ngonë të. Organizimi punës më ngonë. Atëre që të të një.
Por ju si qytetarë të kësaj ndërtese, janë imobilizu ndonjëherë gjithë ju që jetonin këtë ndërtese dhe bënin ndonjë apel, ndonjë peticion drejtim komunës dhe të kompanisë? Në sfadume i me folë shumë ma gjatë, se ku ku marrë këtu unë që po për 60 vjetë, e kam vjetë me 1220 euro, drita pa pagu. Drita pa pagu. Unë jam bërë shaktarë, ja kom ledhë që ku janë këta, një shumë e madhe, për një vjetë mi pagu ka 200-300 euro shumë, kishin drejtë më anku. Kam mobilizua, i kam ledhë, i kam pagu, e kam bërë me liftin, me gjithë është më sot, po kam hejtë dorë, pëse janë edhe të pa koptushëm. Ka dhe popullë të pa koptushëm. Kështu që unë i kam bërë atë punën teme, sa kam pas mundësi, po janë njështë të pa marrën vesh. Edhe s'ka pas kështë me një mund këtë drejtim. Drejturia regioni i ujit, i kam thonë disa herë. Merë një masa para prake, mas e leni me shku shifra 200-300, se s'ka ku me marrë me pagu. Në më ka një dilenca edhe në kompani, edhe në drejturit nërmarë dhe këta, se shokën veç punën e vetë. Kërë bëtë një shumë e madhe, 500, s'ku me marrë me pagu me, pra duhet me bë punën efektive. Momentet janë kritike, duhet të jeshtë maj shpejt në veprime. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për jush, ju duhet që këtë edhe këtu duhet me dalë shpesh, se po zhute shtu popli. Faleminderit juve që në abisani dhe në thirëni, faleminderit. Arben, rras keni diçka tjetër për